Në panajirin Click Expo Group ka ngritur stendon edhe Ecovolis, një program i transportit me bicikleta. Ened Mato deklaron se synimi i gjithë kësaj nisme është përhapja idesë së riciklimit të materialeve. Ta rikthim artin e përdorimit të materialeve si në funksion të gjërave të përditshme që ne i përdorim, por edhe si një koncept i cili duhet shtrirë më gjërë në komunitet, në përmbrojtjen e mjedisit dhe për eficiencën e materialeve, në që këto mos konsumohen.